Unë uroj të vi sa më shpejt të zgjedh në Junas. E pra. Apo zgjedh një nga këto këtu. Po këto tani varet kush ta bën kështu me sy. Kush ta bën bam, ja. Bakam shumë asnjë nga këto akoma. Jo sigurt. E pra. Ky emision mundësohet nga Brunes, Eurolab, Uj Selita, Herba Dent dhe Cinco Luxury Club. Fly me to the moon, let me play among the stars. Fill my heart with song, let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. Do fillojmë? Do fillojmë. Je gati? Gati. Gjithmonë gati, ha? Kemi lindur gati. Po pra, kështu më dukur gjithmonë. Edhe mua ti. Po para se të fillojmë, unë do të them një dy gjëra. Jepi. Është kënaqësi gjithmonë për të zbuluar atë që nuk del çdo ditë në pa, për të zbuluar disa detaje të profilit të personazheve që kanë një karrierë, një profesion publik, një angazhim publik, vinë nga një familje e njohur, por që pak e njohim jetën e tyre përtej asaj që përfaqëson, si thua, ajo që duket së jashtme. I tillë do të jetë ky episod për zbuluar një nga pinjollet e një familje të madhe, siç është familja Ruço. Do të flasim me Alba Ruço në Late Night në blog. Alba, faleminderit që jeni. Mirë se gjeta. Dua ta nis, po themi, këtë prezantim e ty me ndjesinë dhe emocionin që t'jep tani në këtë fazë të jetës që je. Ajo pesha që ke mbi supe, si thua, është një trashëgimi të madhe, që babai, po themi, dal nga dal, trashëgohet tek ty përmes gjithë njohurive të tij, të ngritura vit pas viti të argjendarisë, që i kaloi te ty. Kështu që dua ta nis të bisedë me një rrëfim tëndin personal për të treguar se në cilën moshë ishe, kur fillove të kuptoje vërtet që tek ty po ngjize një pasion për profesionin tënd të ardhshëm, por edhe për të thua trashëgimin e argjendarisë Piro. Po, atëherë unë sot në këtë fazë të jetës, sidomos, që jam bërë edhe mami, edhe kam kaluar 2-3 gjëra në rinin time, jam më shumë krenare se kur, dhe çdo ditë më kujtohet nga një gjë e vockël që familja ime është munduar të ma injektoj me kohën ngadalë, gradualisht. Unë kam qenë shumë e vogël kur prindrit e mi e nisën biznesin. Në 95-ën e kemi nisur fix diçka, një institucion, po të themi një investim të mas, pa çka se historiku i vet Piros dhe i ëndrave të tij fillon shumë më herët. Unë kam qenë shumë e vogël kur nisi, madje kam qenë diku ka 6-7 vjeç, dhe aty prindrit i shikoja që lodheshin shumë. Për mua ishte lodhje, sepse për fëmijën gjithmonë kur e shikon prindin që lodhet, sado i madh është misioni dhe sado e madhe është ajo gjëja që po bëhet, ti prindin e shikon që lodhet. E shikon si lodhje. E shikon si lodhje. Si e mban më të momentin, ma përshkruaj pak, të lutem. E kam edhe kur ishte personal, po besoj edhe për ata që e ndjekin programin, duan të kuptojnë pak se si është rritesh në këtë familje. Pa çfarë më nga detajet e punës së tyre. Të merrnin në atë, po themi, punishten, që mund të ketë qenë e vogël në fillim,
A e shikoje ti Pirën duke punuar, se unë kështu e imagjinoj, nuk e di pse e imagjinoj pak. Ashtu është fiks. Do me thënë, e imagjinoj pak si një prallë e vogël që e shikoje me atë Është fiks ashtu. çekiçët e vegjël që Aty ku ne punonte. jemi sot fiks në laborator, Po. në dhomën e pasme që sot është bërë në fakt një showroom i vogël, është rinovuar këtë vit. Po. Fiks në atë dhomë. Unë mbaj mend, e kemi dhe foto të vjetra madje që i shikoj her pas here për nostalgji. E mbaj mend Piron e ulur në një tavolinë historikisht ku e shikoja gjithmonë me kokën ulur, me qafën ulur duke punuar. Mami gjithashtu ka qenë që në fillimet. Ka punuar bashkë të dy? Ka punuar bashkë Po. të dy. Mami në një aspekt tjetër, ndihmonte në anët e tjera të biznesit, sa ja mori pak dorën, sepse për mami nuk ishte, si të thuash, profesioni i saj fiks Të ka fare. folur babai për punën që bënte, të fliste, të tregonte? Unë kam qenë fëmijë shumë kurioz. Kështu Po. që unë do zbrisja gjithsesi, se ne jetonim Po. porët të njëjtën godinë, pra ishte si një lloj atelieje për Po. ne. Unë kam qenë shumë kurioze dhe përveç se shikoja, dëgjoja, më pëlqente shumë të dëgjoja bisedat që ai bënte me ata punonjësit e parë që ne kemi hapur laboratorin. Bisedat e para kanë qenë gjithmonë mbaj mend për cilësinë. Domethënë dhe sot e kësaj dite, Po. ne kemi frikë në thonjza. Në qoftë se shikon Piro dikë duke punuar, Piro nga lart ka një talent ta kuptojë se si po shkon puna ose çfarë nuk po shkon. Po. Dhe kjo është diçka që sot edhe na mungon, Një nuhatje, një edhe shisë ka është një dukur, nuhatje, po. një shisë, Po, të gjashtën e po, ka po, po dhe të shtatën, e them unë. Dhe mbaj mend që gjithmonë bisedat ishin rreth cilësisë, rreth punimit, kthehej puna disa herë qartë. mbrapa. Prishej, ribëhej nga fillimi, dhe gjitha këto. Eci me kalimin e viteve ti fillove të rriteshe, po themi, në këtë ambient, dhe dua të bëj tani një kalim tek pjesa kur ti vendose që se thua ta zhvillojnë në mënyrë profesionale këtë bagazh, këtë dije. Ishte e tillë apo domethënë u ndikua nga familja studimet e tua? Jo, aq shumë. Do them vetëm diçka, përpara se unë të vazhdoja studimet jashtë shtetit dhe të vendosja që e kisha ëndër Londrën, e zgjodha vet. Gjithmonë prindrit më linin të përballesha me kërkesat e njerëzve. Okay. Dhe këtë gjë, po, ma kanë, si të thuash, ideuar më shumë ata, më shtynin gjithmonë që dëgjoj kërkesat e njerëzve, dëgjoj pse bijuteritë janë të rëndësishme. Çfarë historish ka njerëzit të rëndësishme që unë duhet të dëgjoja dhe se si duhet i përkthenim ne në art ose në bijuteri. Dhe këtë, sigurisht unë atëherë nuk e kuptoja, unë kësaj e kuptoj sot, kur bërë një retrospektiv mbrapa dhe e bëj gjithmonë se më pëlqen ta krahasoj. Në momentin që unë vendosa që pasioni im ishte pikërisht ky, ishte mbas universitetit dhe mbas masterit. Po pra, do më thënë, ti vendose të studioje për gemologji. Unë vendosa të studioja së pari, bëra menaxhim biznesi. Që prapë zgjodha me mendimin e familjes, si të gjithë, konsultohemi në atë moshë. Më pas mendoja se më pëlqente moda. Po. Në ato dilema tona që ke pas universitare, thua, okay, mua më pëlqen moda. Pastaj e kuptova, mbas masterit që bëra për sipërmarrje mode, që moda ndryshonte shumë nga ajo fushin e bënim, sepse ne është një lloj mode, një lloj trendi, po është më shumë një mode përjetshme, pra është një elegancë përjetshme, nuk është tamam mod. Dhe këtë linjë unë vendosa ta ndjek. Pra, elegancën e përjetshme është motoja që mora edhe pasi fillova punë te De Beers, që isha gjatë masterit. Aty fillova një punë part-time, që kisha dhe shpenzimet e jetesës, ke parasysh si është Londra. De Beers, për ata që nuk e dinë, është një nga kompanitë më të mëdha të De Beers është shpiksi i diamantit dhe slogani të famshëm, një diamant është i përjetshëm. Diamonds are forever, po. Ai risolli në skenën ndërkombëtare. Pra një kompani prodhimit dhe përpunimit të diamantit. Në fillim ishin miniera, po. Dhe akoma janë, dhe pastaj ajo ku unë fillova punë ishte De Beers Jewelry, pra ishte fasha që realizonin bijuteritë, ndërkohë minierat vazhdonin punën e tyre. Ju i studiuat gurët e çmuar. Unë fillova të studioja me themel aty, dhe më thanë, çfarë di ti për diamantët? Dhe ato që dija unë e kuptova që nuk ishin mjaftueshëm për atë vend që unë po punoja, dhe ashtu filloi. Po ti kishe marrë një bazë.
E kisha marrë, po për bijuteritë. Në Shqipëri, përpara se ti ike dhe studioja, njihen diamantët? Sporadikisht. Sporadikisht, po. Vetëm si një gjë që shkëlqente kam përshtypjen dhe që si një gur i çmuar apo? Po, në sy... Përveç familjeve që që mund ta kishin trashëguar dhe që mund të kishin një lloj, po themi... Me sy i njihnin argjendarët nga eksperienca. Po. Patjetër që njiheshin. Por, me studime nuk njiheshin. Nuk njiheshin. Pra unë vendosa që të di përtej njohurisë së përgjithshme dhe të jepja një garanci më tepër njerëzve, jo vetëm për diamantit, po edhe për Po, gjithë Piro gurit e tjerë. vetë të kishte folur për këtë gjë? Piro vetë ka një metodë trajnimi që është by doing, learning by doing. Që do Pra, thotë- ri dhe më dëgjo. Okay. Që për mua ka qenë koha më e bukur dhe ajo kohë sigurisht nuk kthehet më, sepse njeriu në një fazë ka durimin, pastaj me moshën edhe ai durim avash Po, fillon normal merr që formë tjetër, po. merr formë tjetër. Unë e kam dëgjuar shumë herë, më ka mësuar të jem shumë e detajuar, më ka mësuar të mos neglizhoj dhe më ka thënë, bëj çfarë do lloj kompromisi në jetë përveç cilësisë. Okej. Duhet të ndaloj pak tek kjo diapazoni shumë i madh i gurëve të çmuar. Po. Është vërtet kaq e madhe kjo ekspozita e gurëve të çmuar apo ka 5-6 që janë të parë në renditje? Diapazoni është shumë i madh, është shumë i gjerë. Kur studion gjemologjinë, Po. është një shkollë, nuk është shkencë eksakte, por është një shkencë që mbështet disa shkenca mini shkenca të vogla, siç janë formulat që formohen gurët e çmuar dhe kjo është me kimi më shumë, më tepër si fush. Por kryesorët e gurëve të çmuar ndahet në 2 shkolla, studimi i diamantëve dhe studimi i gurëve të tjerë të çmuar me ngjyrë. Diamant Dhe gurë të tjerë. Okay. Pra pasi mbaron dhe diplomohesh në gjemologji për diamantët, vazhdon studimin për gurët e tjerë. Po, dhe jo të gjithë mund të kualifikohen për gurët e tjerë. Sa gjë është familja e diamantëve? Po e quaj familje se mbas jam i gabim në Jo, shumë terminologji, mirë. po e zgjedh si term. Diamantët janë me 27 lloje kombinime ngjyrash, që janë 27 lloje. Jo të gjithë i dinë, sepse s'kam se të dinë, po e dinë që përgjithësi ka diamantët e bardhë. A i sheh syri njeriu të 27? I sheh, sigurisht është puna edhe jonë që t'i shpjegojmë dhe t'i praktikojmë më shumë. Më thuaj një ngjyrë që do ishte e habitshme për ne, për shembull. Po të pyes, cili mendon ti që është diamanti më i shtrenjtë, për shembull? Fillove me këto kuicet. Jo, unë do ta jap përgjigjen, po duhet thosha, meqense ka 27 ngjyra, se unë për shumë dalloj syri të bardhën, të verdhën, rozën, jeshilën, të kuqe. Ka lila, ka rozë, ka blu. Apo ti thua këto nuancet ndërmjetme? Të gjithë nuancet ndërmjetme, se dhe portokallia dhe... Po këto janë në gjendje natyrale? Në gjendje natyrale, formohen nga deformimet kimike që pëson diamanti i bardhë. Pra në qoftë se diamantit i bardhë nën tokë i futet në formulë nitrogjeni, diamanti automatikisht kthehet në diamant të verdhë, fancy yellow. Po. Dhe në varësi të këtyre reaksioneve kimike që ndodhin, ndodh edhe ngjyra. Ndodh edhe ngjyra aty. Po qartësia e diamantit, kthjelltësi, domethënë pyetja që dua të të bësh, si vendoset se cili është diamanti më i shtrenjtë? Okej, diamantit kanë 4 C të famshme, që janë 4 faktorë, pra janë prerja ose kat, është clarity ose pastërtia, është color ose ngjyra, është edhe karati që është për masa. Okay. Tani nuk mund të ketë diamanti madh, po spati dhe këto të tjerat, pra që është prerja, është pastërtia dhe për masa dhe qartësia, të gjitha këto faktorët e përcaktojnë një vlerën e diamantit. Do të bashkohen të 4 këto bashkë që të jetë vlera. Sa më shumë të bashkohen nga këto, aq më e lartë është vlera e diamantit. Pra domethënë jo gjithmonë një gur i madh diamanti është edhe më i vlefshëm dhe kundërta po aq mund të jetë. Dhe kundërta mund të jetë një gur shumë i qartë, por ai mund të jetë ngjyrë gri ose një ngjyrim tjetër që në fashën e ngjyrave është nga D-jat e Z-ja. Kështu që nga diamanti i bardhë deri në diamantin më të verdhë ose më pak të bardhë, po i quajmë, është mungesa e ngjyrës. Okay. Ai mund të jetë ngjyrë D, për shembull, po mund të jetë klaritet ose pastërti shumë e ulët. Dhe kjo ndikon shumë. Po ngjyra është një faktor.
Ngjyra është një nga përcaktuar, po themi vlerën e diamantit. Diamanti ka një bursë që në fushën tonë quhet Rapaport dhe e ka në monopol një dikush që është hebre në fakt dhe e ka mbiemrin Rapaport. Okej. Dhe kjo është si guida e çmimeve dhe janë si matrica. Pra kemi ngjyrën, kemi dhe pastërtinë dhe kemi çmimet për secilën për karat. Kështu ne i llogarisim në industrinë tonë përqindjet e çmimeve që dalin në fund. Cilat janë ngjyrat nga renditja e tyre, si thua, më e Ajo kvici që brown. më shtrenjta deri tek ato më pak, si thua. Tani ngjyra më e shtrenjtë që ne njohim sot tek kësaj dite është ngjyra e kuqe. Ngjyra e kuqe është e shtrenjtë sepse është ngjyra e dashurisë. Pra ne sa herë që marketojmë diçka të kuqe, e marketojmë si pasion, si dashuri dhe mendoj që edhe një nga arsyet që diamanti kuq është shumë i shtrenjtë është kjo. Ndërsa diamanti më i rrallë është diamanti blu. Okej. Diamanti blu është varet edhe nga tonaliteti që ka bluja, sepse ngjyrat e diamantëve kanë gjithashtu një metodë gradimi, po themi. Pra, duhet të jetë diçka vivide, duhet të quhet fancy vivid, as shumë e errët, as shumë e lehtë, duhet të jetë e thellë. Tamam fjala vivide. Okej. Pra, ka shumë dukuri pamore që ne ta vlerësojmë një diamant blu si të çmuar. Diamanti i bardhë që ne ndeshim më së shpeshti, çfarë vlerë? Ai është dhe një ndër më të pëlqyerit, sepse e bardha presupozon pastërtinë. Okej. Pra zgjidhet për të treguar se sa i pastër, pavarësisht se është i bardhë dhe i pastërtia bashkë me të bardhën. Si ka nisur të marketohet diamanti në botë? Në kuptimin e tani të gjithë e njohin diamantin në reklamat e famshme që ti e përmendet të De Beers, industria vetë e diamantëve, të gjithë kanë shpenzuar miliona dollar dhe euro, mos miliarda për ta marketuar ndër vite, po themi, që në 1939. Pikërisht. Pyetja është si filloi kjo industri që të rrite dhe të vinte këtu ku është sot. Ka pas disa momente kyçe? Momenti më kyç ishte pra De Beers që nxori sloganin "A Diamond is Forever". Dhe sigurisht me ndërtimin e minierave dhe u përfaqësua si një mineral shumë i rrallë dhe i fortë. Sigurisht diamanti është shumë i rrallë. Këtu ishte momenti kyç të cilën gjithë argjëndarit më të famshme në botë filluan të bënin koleksione. Sepse diamanti merr vlerë kur e vendos në bijuteri, pra nuk mund të kesh thjesht një diamant në kuti, një gur, dhe nuk të jep emocion. Pra, okay, ti mund ta ruash si investim, po nuk u vendos në bijuteri, ajo nuk e ka vlerën. Nuk e ka vlerën në pamje. Sa ndryshon vlera e një diamanti? Më fal për të mos ndërprer ato që të pyeta. Pra, nga ky moment i De Beers, po pastaj çfarë ndodhi? Pastaj të gjitha me radhë u krijua, si të thuash, një dinasti. Një dinasti që filloi me De Beersin, pastaj vazhdoi me Tiffany, Cartier dhe gjithë emrat më të mëdha, Bulgari. Këto patën një ndikim të madh në, si thuash, vendosjen e emrit. Kush janë përpunuesit më të mëdhenj në botë të diamantëve? Atëherë, përpunuesit e ke fjalën. Përpunuesit apo po themi përdoruesit apo nxjerrja e diamantëve? Përprodhuesit. Përprodhuesit janë India. Okej. Dhe sot e kësaj dite. Pra, duke qenë se janë dhe popullat shumë e madhe. Ato e kanë dhe tradit, jo vetëm diamantin, po dhe gurët e tjerë të çmuar. E kanë tradit, e lidhin me gurut e tyre, e lidhin me besimet e tyre, pra e kanë vendosur, si të thuash, fasha të tjera nga vlere për gurin. Që që janë në fakt të vërteta, pavarësisht se ato i kanë të besimin të tyre. Dua të më shpjegosh pak të çështjen e prerjes kat të diamantit. Shumë e rëndësishme prerja. Pse është e rëndësishme prerja? Kur kam qenë ke De Beers, na thoshin në çdo trajnim që prerja është C-ja, kat është C-ja më e rëndësishme e gurit. Pra, sot, kur lexojmë një certifikat diamanti, prerja është ajo që duhet kemi më shumë parasysh dhe që shpesh herë e neglizhojmë. Sepse shkëlqimi i drita që merr diamanti, që pret diamanti dhe që e kthen mbrapsht në syrin tonë, vjen pikërisht nga prerja.
Pra pyetja është sa më shumë i prerë të jetë diamanti. Sa më mirë i prerë, sepse në qoftë se për shembull guri round ose diamanti i rumbullakët Po. ka 57 ose 58 faqe, varet nëse e presin atë faqen e fundit. Pra këto faqet janë prerje. Ky e kthen dritën më shumë në syrin ton dhe ngjyrat e ylberit më bukur që të na japin ne atë shkëlqimin perfekt. Prandaj 99% e diamantëve që ne shohim janë rumbullak, sepse forma rumbullak është forma perfekte gjeometrike e prerjes. Që jep dhe shkëlqimin më të madh. Dhe i vetmi gur që ka 3 lloj ekselente, pra ka polish që është pastrimi, ka simetrin që mund të jetë ekselente, ka edhe prerjen që është ekselente. Por vetëm i bardhi ka shkëlqimin maksimal. Patjetër. Sepse është ngjyra e tij. Sepse e bardha jep gjithë ngjyrat e ylberit brenda. Okej. Ngjyrat e tjera nuk e kthejnë dot njësoj ngjyrat e ylberit siç e kthen e Po, bardha. është çështje po, okej. Është çështje ngjyrës. Cilët janë diamantët më të shtrenjtë që njohim ne sot në botë, në kuptimin që mund të jenë gjetur. Kjo mund të jetë pak edhe çështje Tani kurioziteti. këto janë ato që shiten në ankant, që ne shpesh i shohim nëpër lajme, për shembull, dhe që kanë një histori. Po me që u jeni brenda kësaj industrie, mbasaj dini pak më mirë. Shpesh herë dëgjojmë për diamantet blu, diamantet blu që shiten në ankant dhe që janë pro vivid, por që kanë dhe një historik të përcjell ndër vite. Sigurisht certifikimi është numri 1 i parametrit i vërtetësisë. Pra nuk është thjesht një gjë që ne na duket në pamje, duhet të ketë një mungesë trajtimi se gurët trajtohen. Edhe gurët e diamantet me ngjyrë kanë disa trajtime për të shfaqur sa më shumë ngjyrën e tyre. Jam kurioz për klientët në Shqipëri. Po. Jo vetëm për gurët e çmuar, por në përgjithësi. Çfarë tipologjie klientësh dhe kërkesash kemi? Tani kemi lëvizur në dekada kanë lëvizur shumë kërkesat, sepse ka qenë në fillim ari. Okay. Pra para 30 vjetësh ose 25 vjetësh, pavarësisht se unë kam qenë e vogël, e mbaj mend që njerëzit kërkonin shumë modele metal, pa gur. Okay. Nga që gurët ishin të panjohur dhe ato nuk e dinin çfarë po blinin. Kultura nuk ishte formuar. Se për shembull flasim për një shtet si Japonia ku janë rritur që të vegjël me kulturën, ky është një gur i çmuar, duhet ta ruash, duhet të dish ta vlerësosh, ta kuptosh. Ne nuk jemi rritur dhe nuk kemi ardhur nga kjo lloj trashëgimie. Dhe kush ka pasur bizhuteri të vjetra, qindra vjeçare, akoma sot e kësaj dite pyesin dhe vlerësojnë, madje unë kjo është një nga punët e mia shumë të bukura që kam gjatë ditës, që shoh bizhuteri gjyshesh. Vërtet. Dhe ato, më thënë, shpjegimi që unë i bëj, ato i shtyn njerëzit që t'i mbajnë ato bizhuteri. E dallon një bizhu të vjetër sa bësh? Patjetër. Si e dallon? Tani ka disa mënyra që vjen edhe nga eksperienca, po e dalloj nga mënyra e teknika e punimit, e dalloj në qoftë se është e imituar e vjetër. Pra hyn tek profesioni im si appraiser ose si vlerësues, që unë jam trajnuar edhe për këtë gjë. Pra mund ta dalloj nëse është ato tipare dalluese. Prerja e gurëve. Prerja e më përparshme e gurëve quhet rose cut ose me më pak prerje, me prerje pak të rumbullakosura. Sot mundojnë ta imitojnë, po ajo ka qenë më bio më parë, kështu që. Domethënë ato që quhen si vintage. Si vintage. Domethënë të vjetra, po të vjetra të reja. Ato dallohen sepse vetë teknika e punimit që janë punuar bizhuterit dikur, kanë një lloj naturaliteti në punim, nga që ka qenë punimi me dorë. Po. Shumicën e kohës. Ju po thoni pra që ky naturalitet i kohës më përpashëm është i vështirë për tu gati e pamundur. Sepse profesionet shpesh herë, sot profesionet me punimin të dorës janë automatizohen dhe s'para duken dhe njerëzit nuk i pëlqejnë më ato aq imperfekte, i duan më precize, më perfekte punimet. Do të pyes pak për çështjen e unazave të propozimit. Si zgjidhen ato? Çfarë lloj metodash ka? Mbasi shumë njerëz janë kurioz për këtë pjesë. Po, ato varet kush vjen për të zgjedhur tyne. Se duhet të vijë, zakonisht në botë vjen djali. Në Shqipëri kemi një traditë për shembull që duhet të vijë një herë vajza, ta shikoj, të japi ca hints si e do, sot hyn dhe Instagrami ose mediat sociale në lojë që e ka parë, ka bërë save dhe djali shkon i shikon çfarë folder është ka. Do të thotë që shohim për filma ne që ajo vajza, ai djali ulet ose vajzës dhe ajo e hap dhe habitet, nuk është kaq shumë rrallë dos. Duhet ta kthej te pyetja jote më parashme që si ndos me klientët shqiptar. Klientët shqiptar kanë traditat
Ndryshe, Po. ne kemi tradita, Se këtë duhet kuptoj dhe unë. ne kemi tradita, do me thënë, nuk është se jemi kaq pa taban në gjuhën popullore, Po. por që traditat jashtë është një traditë Tani që tradita jonë është Alba më ka qenë ndërrimtare. ai rrethi klasik ka qenë, Po rrethi ka ngelur dhe të ngeli gjithmonë. ama. Mirë, nuk e diskutoj, po them, ai rrethi Floririt deri aty kemi qenë. Po, nuk është sepse ai ka qenë martesa. Po. Pastaj hyri marketingu që fejohesh një herë përpara dhe duhet ta provosh unazën e fejesës dhe më pas vjen e martesës. Si është tani sot në ditës, këtë duhet kuptoj. Tani sot është që çiftet fejohen përpara se të martohen. Pra ndodh Po. që propozimi bëhet me një unaz, me një solitar zakonisht, dhe solitari quhet solitar sepse është sol, vetmitar ai guri. Ri vetëm. Si për shembull kjo këtu, Po. që ka një gur në mes dhe mund të rrethohet ose jo nga gur të tjerë, po ky është sol, është vetëm. Pra ky është guri. Ai quhet solitar. Ti ke Ky në quhet dorë tani solitar. një solitar. Po. Ndryshon nga një unazë e thjeshtë sepse guri solitar është i ngritur dhe ka një strukturë. Ajo më mund të jetë një unazë themelore. propozimi? Po, Po. shumë e mirë madje. Dëgjoj, ajo ka çfarë ma përshkruaj pak Kjo ka gurin një që ka. gur diamant tani në mes dhe ka dhe gur të zi dhe të bardha anash që bën një si efekt monokrome pak, do të thënë bën një kontrast. Thjesht unë doja thjesht ta tregoja sepse Po. ky është sigurisht për efektin për ta sjell në studio, doja që të ishte guri pak më i dukshëm, sigurisht jo të gjithë kanë mundësi të investojnë në një gur kaq të dukshëm, mund të investojnë në një gur më të vogël. Varet nga faza e jetës që çifti ndodhet. Patjetër. Dhe ajo kujton gjithmonë momentin që propozohet është faza që çifti Tani do të merr dhe pyes hapin. pak si vajzë, Po. domethënë si grua le të themi. Ka rëndësi guri i madh apo ka rëndësi Pyetje shumë e famshme. Po tani po të pyesësh Se vajza, do të- Drini kështu thon, Si që ka thon? rëndësi që guri të jetë i dukshëm. Okej. Prerja gjithashtu ka rëndësi, sepse në qoftë se për shembull pyesim djem, gjithmonë djem fokusohen tek ajo klasikja, round ose rrubullake. Kurse vajzat tani edhe me kohën, me trendet kanë ndryshuar pak, A duan është forma të çmimi- ndryshme. Po, e kuptova. Është çmimi faktori vendimtar në Shqipëri akoma? Në të gjithë botën çmimi është faktori vendimtar. Okej. Pra, duke qenë se ky është një investim që bëhet në çift dhe normale që djali do të bëjë më të mirën, por jo gjithmonë kushtet përkthehen në të tilla. Megjithatë, sot diamantët ose metali Po. janë bursat e tyre, kanë bursat e tyre që ulen e ngrihen, por një kusht tjetër që ka dalë kohët e fundit ose është si një alternativ për njerëzit që nuk kanë aq shumë mundësi, janë gjithmonë gurët e krijuar në laborator. Sa duhet të pyesja? Ku ndryshon një diamant i krijuar në laborator me një diamant të gjetur në kushte natyrale? Vetëm burimi ndryshon. Pra struktura atomike dhe molekulare është identike njësoj. Thjesht ai guri diamantit ka 10 milion vite që vërdalloset nëpër tokë, Po. kurse ai guri laboratorik është krijuar nga një person me përparse që punon 9-5 në një laborator. Po mirë, po vlera, raportet e vlerës? Kjo është përgjigjja e saktë tani, sepse vlera përcaktohet nga historia. Historia Çfarë është do ajo thotë? që ndryshon midis diamantit natyral, Po. që na sjell një historik miliona vjetësh, që është i studiuar. Për shumë i më tillë. fal, ai diamanti mund të ishte që kishte në dorë? Mund të ti? ishte laboratorik, Mund të por ishte është laboratorik. natyral. Dakor, ai është natyral. Po, do me thonë, çfarë ndryshon në vlerën? Pra, duhet kuptoj një unaz me një gur laboratori, me një unaz me një diamant natyral. Çfarë ndryshimi në vlerë kanë? Në vlerë, po flet për vlerë Në çmim. financiare. Po, në Ndryshon financiar. shumë. Po, Sepse sa më i madh është guri i natyral, Po. aq më shumë ka përcen edhe çmimi. Kurse guret laboratorik janë më shumë në përgjithësi janë 40 deri në 50% më të lirë në bursë, por që kohët e fundit ajo diapazoni midis çmimit të diamantit E qartë. laboratorit dhe natyral po rritet. është investimi në diamant një investim i sigurt? Në diamant natyral? Në diamant natyral. Po. Në diamant laboratori, pastaj vjen një moment që kur blen një diamant të laboratori, njerëzit e pyesin, po sikur një ditë unë këto ta kthej ose ta ndroj ose çfarë Po. vlere do kishte, dhe unë them pa çfat për atë që e Okej. merr mbrapsht. Ama nuk e thua këtë për diamantin natyral. Jo, nuk e themi për diamant natyral, Që sepse do të ka thotë një vlera e tij burs. është gjithmonë në rritje? Ka Është qenë ka qenë gjithmonë në rritje në dekadën e fundit.
Por, me pësimet e luftës, disa luftrave të fundit, ka pasur një luhatje, është ulur paksa, por kjo është me vlera të vogla, pra nuk ka gjë për të shqetësuar në sensin që çfarë po ndodh, se mos do jenë më të vlefshëm. Nëse dikush do të investojë, është më mirë të investojë në diamant apo në ar? Tani, këtu është pyetja që duhet të diskutojmë pak më shumë për arin, sepse... Se do futemi te kjo pjesë, po. Ari është rritur shumë. Ka pësuar një rritje që... Me floririn. Tani, rritja ka shumë arsye që ka ndodhur. Dhe disa nga arsyet janë pasiguria ekonomike, pasiguria nga luftrat e fundit që ka ndodhur. Një ndërprerje, dua të bëj një falënderim të rëndësishëm. Patjetër. Për ata që na mundsojnë programin. Se biseda me ty më futi direkt në një hapësirë që unë personalisht e di që e vlerësoj të bukurën dhe estetikën, edhe mundohem gjithmonë që të kem me vete diçka që është identifikuese dhe veçantë, në këtë rast kam diçka nga Argjendari Piro. Këta çfarë gurëshin? Ata janë turmalin me ngjyra, me gradient, që fillojnë nga jeshile e ndezur në turkeze dhe vazhdojnë gradienti dhe shkon deri në blu. Fantastik. Domethënë këtu kemi disa ngjyra bashkë. Turmalina, po. Turmalina ka ngjyra fantastike. Edhe në mes është një diamant. Dhe kjo është natyral, është gur natyral? Naturale, po. Çfarë kemi sot i kemi naturale. Mirë. Se qemi vetë. Po, përpiqemi. Ndërkohë, doja që falenderoja pra sikur se thash ata që na mbështesin në këtë program, në një falënderim për Eurolabin, për kompaninë Eurolab, gëzuar të ty, edhe me disa Ronën, që është një mbështetës kryesor e programit. Ndërkohë, falënderimet për Eurolabin dhe pas edhe me Brunesin që na ndihmon me realizimin e studios. Një të falënderim do ta bëja edhe për ujin Selita, që është me ne gjithashtu në tavolinë, edhe falenderojmë shumë për kompaninë Herbadent, gjithashtu edhe për një kompani që kujdeset për shëndetin oral. Ndaj meqense jemi këtu, do doja që do t'i jepja edhe një dhuratë të voçkël nga kompania Herbadent. Është një sekt me disa produkte, të sugjeroj të provosh, kur të kesh mundësi, edhe ta shohësh si produkt. Po, dhe kështu që këta janë disa nga mbështetësit tanë që na ndihmojnë për realizimin e programit. Mirë, tani do të pyesja pak për floririn, po më tregoj pak për floririn. E lam në një pjesë delikate. Po, dhe tamam aty besoj që interesi do të vazhdojë. Tani janë kthyer shumë sy nga floriri. Një pyetje. Cila është një siamase e floririt? Gram. Në fushën tonë është gram ose kilogram, po kur është në bijuteri matet me gram. Okej. Në fushën e atyre që shesin për shembull arin e pastër, mund të matet ose me ons ose me gram. Po unë preferoj gramin. So çfarë është onsi këtë do të pyesja? Është 1 kg ar në gjuhën në mac, njësi macse. Dhe sa është çmimi sot që flasim në treg? Plus minus për gram, unë mas për gram, sepse është dhe më e lehtë për njerëzit ta kuptojnë gramin. Okej, po, për gram. Ishte 122 euro ari pastër për gram. Nëse e flasim njësia gramit është e vogël. Po. Pra, 1 gram i vogël, flori i pastër, 24, është 122 euro. Si ka qenë grami, po themi për para 20 apo 15 viteve, 10 viteve? Ka qenë në një fazë mbaj mend 40. Mendoj kjo ka qenë para 15 vjetësh, ka qenë 40. Pastaj u rrit dhe ka qenë vetëm në rritje. Tani është kulmi që sigurisht nuk ka qenë ndonjëherë kaq i lartë. Vetëm 3 vitet e fundit ka pësuar 40% rritje. Ne jemi munduar, sepse kemi dhe detyrë t'i shpjegojmë njerëzve që nuk e kemi ne në dorë çmimin e arit, e se ka as bota, këto janë është bursë bankare që dihet. Po çmimin e arit çfarë përcakton në vetvete? Këtë nuk shpjegon njeri, nuk ka shumë studime të cilat thonë çmimi i arit varet nga pasiguria, varet nga rezervat bankare, ka shumë teori, por në praktik nuk
ka diçka që thuhet se është e sigurt që janë këto faktorë që e lën arin të rritet. Po ari bardha, ari po themi i Nuk ka verdh. rëndësi, sepse ari është me përqindje, ngjyra nuk ka rëndësi, ngjyra Po. është thjesht një ngjyrim që vjen me përzierës gjatë prodhimit. Kështu që Okej. s'ka rëndësi fare. Kështu që nuk ka rëndësi. Jo, është njësoj. Po përpunimi i tij, sa ju jeni dhe përpunues, Po, me thënë, dhe ne madje jemi ajo ju përpunues, identifikon për shkak edhe të mundësisë fantastike që argjendaria ka për të krijuar porosi dhe për të ofruar madje alternativa të vetat. Pra, kur porosit diçka, se do të kuptoj pak raportin e kërkesat e klientit, janë të vështirë klientët për t'u kënaqur, si është ky bashkëpunimi me kërkesën që ka Po. klientët, çfarë kërkojnë më shumë, jemi akoma të ato gjërat që bëjnë shumë zhurmë. Më jep një përshkrim pak të kësaj natyrës të klientit. Jo, ka shqiptar. lëvizur kërkesa pak mendoj në bizhuteri që vihen, pra jo që mbahen në kuti. Dua të them, kërkesa është bërë më e përditshme. Pra njerëzit duan më shumë t'i mbajnë dhe t'i ndrojnë, duke qenë se edhe jetesa jonë post-Covid sidomos ka ndryshuar shumë stili jetesës. Pra njerëzit nuk janë më do hikin atë event çfarë do vë, ose tani eventet janë bërë më shumë si pjesë e ditës dhe e natës, pra njerëzit vazhdojnë një lifestyle të vazhdueshëm, Është të cilët- rritur përqindja apo numri i njerëzve që investojnë në gur të çmuar apo në Është rritur kultura, është rritur njohuria, Po. është rritur dija dhe si rrjedhoj dhe është rritur dhe investimi në gur të çmuar. Se arin e kemi pasur, e kemi pas dhe pak tradit, Drini, sepse që në Po, pra po. kohën e gjyshërve tanë, monedat ose Ato naplonat kanë qenë Napoleonat, shumë të famshëm dhe njerëzit gjithmonë i kishin si pasuri familjare. Mhm. Pavarësisht luftave pastaj që Has akoma në punë Napoleonat vjetër? Sigurisht. Ato janë Napoleonat e vjetër, janë sot ndër më të çmuar sepse vetë përbërja, përveç viteve që Po. ato kanë në treg, që është më shumë vlera e koleksionit të tyre, koleksionit. kanë një përbërje për 22 karat. Pra kush i ka ruajtur ato, sot i vlen shumë më tepër. Është pra, për t'ju rikthyer kësaj pyetjes, është një investim sot i mirë floriri? Është shumë i mirë. Dhe këtë nuk e them unë, apo kushdo Po. që të dali ta thotë, është kërkesa botërore që është në rritje, është çmimi që është vazhdimisht në rritje, nuk ka absolutisht asgjë për të shqetësuar në fushën e arit, është gjithmonë një investim shumë i mirë. Këtë e provojnë njerëzit që kanë blerë më parë, 10 vjet më parë, ato sot janë shumë të lumtur që vlerësimi i bizhuterive të tyre vlen shumë më tepër nga në fakt që kanë blerë dhe kjo është momenti i parë që kjo ndodh. Tani më thë pak kjo unas është këndor, sa vlen kjo, çfarë është kjo? Tani sa vlen, Nuk ta them. është shumë e vlerë për mua. Po e nuk është unaz martese fe propozimeve. Jo. Kjo është thjesht unaz, quhet cocktail ring ose unaz e thjesht që mbahet me raste. Ka njerëz që e mbajnë edhe për ditë, varet nga stili i jetesës së Ka një gur secilit. diamanti, mos? Ka një gur diamanti në mes, kjo e ka diamantin e bardhë, floririn e ka të verdhë dhe është si thua guri është i vendosur brenda metalit që e bën pak të veçantë. Po. Unazën goxha bold si Okej. stil. Është e guximshme, është për një femër ose mashkull sepse është unisex unaza. Sot me qëra fjala bizhuteritë unisex janë trend i vazhdueshëm dhe do rritet akoma më shumë, duke qenë se gjithë njerëzit po kalojnë në veshje dhe në stil më unisex, pa gjini. Cili është sugjerimi yt për ata që duan të bëjnë blerje pra në gur të çmuar apo në argjendari të ndryshme? Sugjerimi im është të informohen për atë që blejnë. Pra në qoftë se duan arin... Ka abuzime në treg, po thua? Jo ai shumë sa ka pasur, po sigurisht abuzime ka. Tregu i zi është një faktor abuziv, është nga mungesa e informacionit të vetë furnitorëve ose të vetë shitësve, është nga mungesa e leximit, mungesa e kuptimit të çfarë ata shesin. Detyrimisht mundohen të joshin njerëzit me çmimin, që është një fazë psikologjike që e mora kështu okazion çmimin se ishte një bizhuteri e përdorur ndër vite, ndërkohë që ajo bizhuteri e përdorur mund të ketë Ju ka ndodhur sa që të probleme vinë të tjera. klient dhe të zhgënjehen pasi marrin vesh që bizhuteritë e tyre janë fake, po themi, apo Për ditë.
Për ditë. Çdo ditë ne kemi zhgënjime që ndonjëherë edhe unë jam bërë kështu si Delia Zez, i them të vërtetën, ose Po Sherlock s'ke pse Holmes. mos t'ja thuash, po. Unë kam shumë qef bijuterinë investigative. Dhe është një nga, pra ajo vlerësimi që unë bëj, që thashë më pëlqen shumë të zbuloj historinë e bijuterisë, të zbuloj çfarë ka nga pas. Për shembull, dikush mund të tregoj një zafir të dikujt që ja ka trashëguar dhe ai është pak i gërvishur, mua më pëlqen ta rivitalizoj. Do ta trashëgosh tek fëmijët, ke menduar për këtë pjesë apo ai është shumë larg akoma? Jo, s'jam larg, sepse unë që kur jam bërë mami, një nga gjërat e para që më ka ardhur në mend, ndërkohë që isha akoma në shtëpi me djalin e vogël, mendoja për këtë gjë. Se është e pashmangshme, kur ti e ke me pasion, dhe aty e kuptova dhe prindrit e mi, është e pashmangshme kur e ke me pasion mos të duash ta trashëgosh. Por nuk do doja t'ja detyroja. Edhe kur e ftoj në punë që më shikon ose edhe unë mundohem bëj atë që kam bërë prindërit e mi me mua. Mundohem të mos ja detyroj diçka që duhet bërë ashtu si mendoj unë që duhet bërë. E kuptoj. Duaj që ai ta ndjej vetë në momentin e dur për të, nëse kjo është diçka që do të na bashkojë. Ka një pyetje bashkëshorti yt, Albi. Duhet ta ketë patur shumë të vështirë për të gjetur atë gurin apo xhullurin që të propozon, apo e pati të lehtë fare? Jo, nuk e pati të lehtë, dhe kjo ishte pjesa më e vështirë që duhet ta mendonte, por faktikisht kjo është një histori se kam thënë asnjëherë, po e them ekskluzivisht tu për ty. Nuk është se ne na erdhi ky propozimi siç i vjen njerëzve të zakonshëm. Dhe duke qenë se unë kam qenë shumë pjesë e historive të propozimit, madje edhe kam ndihmuar djem. Po, është e natyrshme, po, për shkak të punës, po. Që të ndodhte sa më bukur propozimi. Kur ti je pjesë e kaq shumë historive, vetë kur të vjen ai momenti, e ndjen kur është momenti i dur vetë. Dhe me karakterin që unë kam, duke përzgjedhur gurët një ditë, pash një gur. Që te ky duhet guri propozimit. Jo, ai guri thjesht më zgjodhi mua. Më thënë, kur e pash gurin, pash dhe certifikatën, pash të dhënat, më thënë thjesht ishte zemra në atë moment filloi të më rrihte. E kam sinqerisht. Filloi të më rrihte shumë. Po çfarë guri ishte? Diamant. Dhe është. Po, okay. Thjesht sot nuk e kam vënë. Po. Është një diamant natyral. Ti e pe gurin dhe zemra ja bëri bam, po pastaj? Po, sepse unë besoj edhe në numerologji. Po. Tani kjo është diçka tjetër. Duke qenë se tani tek Albi tek bashkëshorti si shkoi guri, si Ja pra. Po. Tani unë e pash gurin, guri ishte fiks 1.67 karat. Okay. Tani unë 6-ën dhe 7-ën, sidomos 7-a më ndjek në çdo gjë të rëndësishme, në çdo datë të rëndësishme. Okay. Guri ishte prerja kushën. 7 janar sot, çfarë regjistroj? Shikon? Çuni ka lindat 7, Albi ka lindat 7, ne jemi lidhur në 17. Çdo gjë që më ndjek është në... Po e kishte një 7 ky. E kishte një 7 ky guri. Kishte formën që mua thjesht më thriti dhe isha kështu, okay, ky është guri im. Dhe nuk kishim asnjë plan. Ishte guri im, thjesht në shkova dhe i thash, unë e gjeta gurin. Guri më gjeti mua. Po. Dhe ishte kështu, okay. Merë, bëjë gati. Po, dhe ndodhi naturalisht, ishte emocionuese, po për mua do më të ngelet ajo faza, ai gur do më shoqëroj mua gjithë jetën. Çfarë ndodh me unazat e çifteve që ndahen? Si kalove nga ka pyetje kështu me pikë. Atëherë, kjo është temë pak delikate, sepse të gjithë njerëzit që ndahen, i ngel vajzës, si të thuash ajo përgjegjësia që e kam unë solitarin dhe çfarë duhet bëj. Tani vajza vendos, ose do t'ja kthej ish të dashurit, ose ish të fejuarit në këtë rast, ose do ta mbaj ajo vetë. Këtë e di vajza, sepse në momentin që propozon, ti ja dhuron vajzës normalisht, po. Atë solitar. Në momentin që ja jep djali është i detyruar, si thua, ta ndroj ato, ose ta kthej, ose se nuk do të ngelet ajo unaza për në vazhdim. Dhe dikush tjetër nuk do ta marrë, sepse nuk është normale kjo gjë. Nëse i ngel vajzës solitari,
Ka një bestytni që kurdo që ndahesh ose rrethin, Po. mund të keni parë njerëzit që e mbajnë rrethin të varur në varse. I ngel vajzës mund ta bëj varse, mund ta bëj byzylyk, por jo ta mbaj si unaz. Pse? Është thjesht bestytni. Po thjesht Është një përcjell, nuk sjell fat mirë. Po, po sepse themi që. ajo nuk e do me atë energji që ta ketë në dorë. Tani gishtat janë Bëjnë kontrata për gjullurit çiftet? në shkuptim kontratat. Do tipet që të vendosin që ta përcaktojnë se çfarë ndodh me gurët e çmuar. Jo, nuk bëjnë. Okej. Është si ajo prinepi pak kjo. Po, pra. Jo, nuk bëjnë. Mendoj që çfarë bëhet Po. në jashtë në botë, bëhet një kontratë për insurance ose për siguracionin e Okej. bizhuterive, sepse njerëzit jashtë sigurisht ndryshe nga ne Po. janë gjithmonë të si thua të shqetësuar për këtë temën. Po këtu ofrohet ky shërbim? Këtu ofrohet nga kompani sigurimi. Ne nuk e ofrojmë, nuk kemi këtë qasje, por sigurisht që ata mund t'i vendosin dhe t'i sigurojnë. Është ide shumë e mirë. Si sigurojnë gjërat e tjera në jetë, pse jo të sigurojnë dhe bizhuteritë. Unë dua të uroj shumë ty dhe familjen për 30 vjetorin. Faleminderit. Nuk preka një temë që do merrte një emision të tërë, ajo e orës, Po. se prodhuar nga Pilo, po pa Pilon vetë, mbase nuk do t'ishte... Do ishte emocion tjetër. do po. ishte emocion tjetër ndaj, me shumë respekt dhe falenderim edhe për punën që ai ka bërë për orën, patjetër që e përshëndesim Do shohim të e reja. sheh këtë intervistë, aq më tepër kur thua dhe ti, dhe dua të falenderoj për kohën dhe që erdhe këtu dhe për gjithë Kënaqësi. kontributin që jep, për seriozitetin dhe për, po themi, atë ecurinë pozitive të një emri të madh siç është Argjendaria Pira. Shumë faleminderit. Unë uroj të vi sa më shpejt të zgjedh në Junas. E pra, Apo zgjedh një nga këto këtu. po këtu tani varet kush ta bën kështu me sy. Kush ta bën bam, ja. Baka më shumë asnjë nga këto akoma. Jo sigurt. E pra. E di unë të shiko, diamanti e keti. Diamant. and blonde, dreamy in the city, when Tirana doesn't sleep. Late night